Për dy ditë me radhë, sallën e madhe të Pallatit të Kulturës Burrell do të ketë aktivitete argëtuese. Me datën 19 tetor në orën 18 do të zhvillohet aktiviteti i parë për jubileun e themelimit të Orkestrinës Popullore të Matit. Kjo e fundit kremton 50 vjetorin e krijimit të saj. Drejtoresha e Qendrës Kulturore Mat Denis Avata na zbulon detajet e këtij jubileu. Ne kemi zgjedhur një format paksa ndryshe për mos ta bërë asnjë koncert mirëfilli, por për të kujtuar të gjithë orkestrantët e Orkestrinës së Matit që në themelimin e saj e deri më sot. Kemi menduar të vlerësojmë disa figura që kanë një kontribut më të vazhdueshëm se sa disa të tjerë, por për çdo këngë që ka qenë pjesë e kësaj orkestrine, do kemi nga një surprizë të vogël. Ata që nuk jetojnë më, kemi ftuar familjarët. Që interesante tjetër, sigurisht që do ketë performim, do t'jenë disa nga orkestralet më të njohur atë Orkestrinës Matit, që e 68-ës e krijuar nga Mënyrë Shehu. Pastaj do jetë e Zotit Imer Neli e 73-shit, pastaj do tjetë e Naim Gjoshit e 88-s, po kemi edhe të Fatmir Lekës e tjerë. Kemi edhe një orkestratje të re që kemi do të paraqisim nesër për herë të parë e ndërtuar nga Behar Neli, edhe një këngë të re kushtuar heroi ton kombëtar Skënderbeu. Në këtë aktivitet marrin pjesë, na nderojnë me pjesëmarrjen e tyre, tre këngëtarë shumë të famshëm të trevave shqiptare, Ilir Shaqiri, Nikol Nikpreta dhe Ari Vladi. Ndërsa të shtunën po në orën 18, do të mbahet edicioni 4 i Festivalit të Këngës Epike Lirike. Në këtë festival, si pas drejtoreshës së Qendrës Kulturore Mat, Denis Avata, do të marrin pjesë grupe nga të gjitha trevat shqiptare. Me datën 20, kemi Festivalin e Këngës Epike Lirike, edicioni 4, ku marrin pjesë grupe nga trevat mbar shqiptare, përfshi këtu Mali i Zi, Maqedonia, Kosova, gjithashtu dhe nga Shqipëria, do kemi grupe. Po, do t'ja lem datës 20 që mos t'i tregojmë gjitha, edhe që t'kemi, besoj se do kemi dhe një pjesëmarrje të konsiderueshme. Hyrja është falas, pavarësisht se Pallati i Kulturës është nuk është ndonjë sallë e madhe, por besoj do ketë vend për të gjithë. Në të dy këto aktivitete të rëndësishme kulturore, hyrja në Pallatin e Kulturës Burrell do të jetë falas për të gjithë qytetarët e interesuar.